Fillojmë tani bisedat tona të përditshme, telefonata e parë ka mbritur. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhroni, lutem flisni. I uroj protestuesve sot të jetë ditë mbarë. Po. Dhe me fitore se s'po dolohen më këto komunistët. Fitore. Ana e ky Edi Rama i ka kalu gjithë fit gjithë gjojnët. Do të dërzojë se për hynë dy ditë që ministë në burkë. Kur të dërzojë që vërinë kërë, sa ministë do të hynë burkë, sa kërëtarë përshki, sa drejtore, sa shumë. Për to të tërë dhe botës më mëllatë, ma që vërinë kërë me gjithë të të burgosëm. Parëni, kjo punë nuk shka mua bashkim. Qartë. Sot do të jetë funi i protestave dhe funi i qeverisë, të botë i qeveri teknike dhe të votojnë në Europë si të lirë si në Evropë. Qartë. Ajë miro pashim respekt dhe vëgjumë. Miro pashim bashkë, vazhdoj me të tjerët. Jemi në apsiren, dedikuar të rësish zërit të qytetarve, ku ju vetë përzgjidhni se shfarë doni të ndani me publikun e madhë të këti mëngjes. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Tani, ne kemi me problemin e ujtë. Po? Nuk kemi pik ujë në këtë vapë me temperatura 22 gradë. Nga që qyteti flisni? Nga qyteti Fierit, kam qenë njërë të drejtori. Po? Edhe, i thash do të bëj mediatike, ata janë debitor, plus që kanë rritur atë ujë, 4.000 lekë të vjetra, edhe neve prap ujë nuk kemi. Nuk kemi ku të ankojmë, e prundi sa ditë ujë, e po thamë se shpëtuam. Prap filluon të njëjtë një. Pra në qytetin e Fierit mungon ujë në shtëpitë të qytetarëve. Dërgoni ndo një gazetar atje, vajta të vendi punës atje të ku punon a i boti këtu të industrialia që është pompa, a i nuk ishte fare të vendi punës. Po, unë ju falenderoj që si një këtu shqetsimin tuaj, sigurisht është një shqetsimi madhë këtë që si e qytetarja nga qyteti Fierit. Urdhroni. Mirë mëngjes, zotë Bashkim. Mirë mëngjes, urdhroni. Uroj një ditë marë. Sot është protesta opozitës. Po. E ka fjeru atë Salid Berisha dhe Ilen Meta. Apo jo? Po. Po, janë dy njerëzit shkatrimtar të Shqipërisë, sidomos zotë Salid Berisha, i nderuar në thonjza. I u dërzua shteti shqiptar me çelësa në dorë, me uzina, fabrika, me industri dhe katandisi që ka shumë merita për ligjin famkeq, antikomtar, antiekonomi, vllavrasës 7501, nenin 241, që shkatroj gjithë administratën e shtetit, kush kishte punuar në kohët e vetë, s'kishte të drejtë punonte, por e morën në dorë të persekutuarit. Pasaj e firmat piramidale të vrarë e të sakatosur me tonelata. Më këpëton, zotit Dumani nuk duhet të umbasko, ashtu si që i komunikoj akuzën e dytë Jorgo Goros, e do i komunikoj të tretën e të katërtën, të lidhë i qëndë e 34 vjetëve. Mjaft, është deformuar sistemi kapitalist, ka 34 vjetë. Më këpëton, i thoja diktatorun në mverë gjësot, ku ne të ishim Zvicër e Kroatië. Por jo vetëm me Gjermapës, që nuk din ku qënë miliardat e euro dhe këta palacot të ndyrë. I që epitetet. Këta ortak me krimin organizuar. Qari qëtë mërë bashkim, kemi 34 vjetëma. Sigurisht, unë e kuptoj indinjatën tuaj, por epitetet nuk në qënë kërkund. Ore, aje epitet që të mund e kanë pak, e kanë luks. Qartë. Ata duhet duar direkt në hakën, nga i gjati dhe të më i shkutri, nga i të nosit të më i dopti. Unë ju falenderoj që silni me në mentuaj, ashtu si që keni, vazhdojmë të silnim problematikat të tjera të jetës tonë me zërat të tjerë qytetarësh. Urdhroni, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, urdhroni. Urojmë gjithë që parë e jërë, një ditë të mbarë, dhe të ke kujdes nga vapat të ebërt. Një shqetsim kemi këtu në Lapak, ke njësi qëndërshën dhe të sotë, ka për mujë që nuk punon aparat të jërë. Edhe njërë, ju lutëm se i kuzëri juaj nga telefoni, me ju lutëm bani mirë telefonin që ta dëgjëm të plotë shqetsimin të uaj. Në qëndërshën dhe të sotë,
në Laprak. Në Laprak, po? Ka 4 muaj që nuk punon aparati i ECOS. Pra, kjo problemi i aparaturave që nuk punojnë në spitalet publike, kësaj radhe vjen me një dëshmi nga ju për qendrën në shëndetësore në Laprak. Unë ju falenderoj që sini këtë shqetësim, doni të sensibilizoni pikërisht për atë shërbim që meritojmë në spitalet publike dhe jo ky shërbim me mungesa. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti bashkim. Urdhroni lutem. Mirëmëngjes. Dita e sotshme 11 koriku. Po. Është një ditë që domethënë me regji nga Beogradi dhe Athina. E një personi, një ish komunisti, një stalinisti që votoi për Fred Belerin, duke ditur që Greqia me ne është akoma në gjendje lufte. Kemi 85 vjetë në gjendje lufte. Dhe a i vete voton, kush ish ky person? Kush ish ky person në anti shqiptar që votoi për Fred Belerin? Një njeri që i buri zjarë në klamur shqiptar që ka vrarë 2 djemë të rinjë atje, në kufi. I këshive ndosje Fred Belerit, e ati janë dhe ndosje. E vend të arrestojt i e jashduke gjurëmët. Po? Andaj kë do të arrestuar sot. Tali Berisha sot do të shuar reç, do të shuar urgjëtis në reç sot. Kë kriminal, kë ati shqiptar. Qartë dhe me në bijuaj, vazhdojmë me të tjerët. Udroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Sot është dita e protestës. Po? Edhe ne përshëndesim se protestët janë të liqme. Shdo opozit ka përbetër protestoj kur bërë një padesi nga qeverisja. Po? Por e se kësojnë. Se shpetër të ndjekur me politikë. Në afar nuk do t'i japë mbështetje e establishmentit vjetër që kërkon të demonstrojë gjithë në sotme. Për arsye se ndëshkimin ky shpetër për natë legjitim të vendit që sot anashkalohen për sëri bas 34 vitet, e pasere e vendimet kushtetuese të gjukatës kushtetuese të gjukatës të Strasburgut orientime direktiva që ka dhëmë, anashkalohen. Ate, qa mund presim për natë, qa mund presim shoqëria nga establishmenti vjetës sot? Absolutisht asgjerë, ka ardhë koha e ndryshimit madhë. Ndryshimi i madh janë portat e reja politike të qendrës. Pra ju nënvizoni, që ndryshimi i madh nuk mund të bëhet me establishmentin e vjetër. Absolutisht jo, zoti bashkim, sepse kanë përfunduar mandatin e tyre me fëmia dhe me fëmijët e tyre. Qartë, e dëgjoj me shkëputje zërin e qytetarit. Urdhroni, vazhdoni flisni. Atëherë, shoqëria duhet ta kuptojë se establishmenti i vjetër e ka përfunduar misionin e saj. Të tjera lëvizje politike duhet të vëllënsojnë frontin opozitarësët. Zotja Dronë Shehaj ka krijuar partin Mundësia. Po? Ajo është për të mbështetur nga fronti opozitarë dhe partit e tjera spesit dja. Qartë. Që kanë një civit të për të pasër, nuk i përkasin në establishmenti vjetër. Qartë, unë ju falenderoj që silni dhe ju mendimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjezi. Në fillimin e kësaj dite të re. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Ulsa. Urdhroni, do të flisni. Edhe më përshëndes se protestën sot, por nuk e mbështes kauzën e një personi që është në ngrohtë, një njeriu që po vdes ose po ngrohtë më saktë. Opozita ka qëllimin për të rikthyer si çdo qeveri, çdo opozitë në botë, dhe kërkojnë përmirësim të kushteve aktuale shqiptare. E dyta, do nga diskutuar me ju disa herë, po fatkesisht shof me përmërsim, po ako i në rrëm dhe të fejnë sytë para 2013. Po? Kur mund vjen kesh, ju gëni që janë gazetarë në atë kohë, vazhdojnë që një gazetarë. Po janë skandale që janë me din gjithë bota. Dhe akord, ta që i mojnë për këta që janë, nuk po kanë punështim. Por jo të akuzohet i bje që kanë, ta shi sigur, hajduti të vrasin. Një gjë, unë nuk kam gjanë me atë balion që njërë. Po të shofë balion e parë, po të shofë atë luan që ka i ishë kërë redaktori ka zhvetë dhe një popullit. Të gjithë sa shikta i bjenë nga ullës, o burë ta marim, nuk meret pushtetit me probleme, nuk meret me kauza boshe.
Unë falenderoj dhe juve që sjeni dhe ju mendimin tuaj siç e keni. Emisioni ynë është i hapur për të gjithë qytetarët, për gjithçka që ju gjykoni të rëndësishme që doni të ndani me publikun. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje bashkit. Përshëndetje. Dje në Lezhë po ndahen fletushka për të marrë pjesë në protestë sot. Po, është organizatorët e protestës, po. Por, a mund të shkohet në protestë për të nxjerrë lidrin nga arresti shtëpiak? Që të shkosh në protestë për të nxjerrë Sali Berishën nga arresti shtëpiak, është e barabartë sikur kosovarët t'i ngren një labidar Miloševićit mes Prishtinës dhe të mlidhen tan kosovarët e t'i qojnë lule. Por në ato letra që janë shpërndar dje, ka dhe disa pikat të tjera për të cilat të rriten njerëzit në protest. Po pikat e tjera, unë jam shumë dokord që në vendi ka nevoj për qeveri teknike. Por qeveria teknike duhet pasi të arrestohet Sali Berisha dhe Ilir Meta. Atëherë mund bëhet qeveria teknike dhe pas qeverisë teknike me dalë qeveria e re dhe pas i dalë qeveria e re me vazhdu drejtësia me gjithë ato që nga kanë ullëheq të ashtë 33 vjetë që nga kanë vjedhe, nga kanë grabit dhe vazhdojnë ditë për ditë që grabisin. Të falenderoj për kohën. Faleminderit edhe ju që sheni mendimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtë mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, mirë se bashkim. Urdhroni, lutem flisni. A bashkim se s'po vjen zoni. Po? Halo. Jo dëgjojmë, pra flisni. Edhe pse s'nashta të vjen zoni e din se unë i dhe të satë alpon, ashtë për te e sa sëtë. Po. Unë i thirë kisha për t'ju bo të në kryqytetat dhe të shqiptorë. Po. Ja është jo në, masina kanë shku një ofë një milion e janë zëtet atë në Tiranë, dhe këtë në një milion e që përri në Tiranë dhe të pëmri dhe gjitha i gjiri i pare se i më guna bandave, edhe në kërë të në janë dy kokat e dhe ramadhën e rjenë velin, por sot unë dhe t'jo bëjë thirje, mas me bo protest për këta që ashtu, po me bo protest dhe vetën kur sot në Amerikë, me din fotografia e njëj super kriminele se që vëtë të Roma, kërëtori mafi shqiptarë amerikane, shkën e din në Gjen Bëjderën, a gjenë në Amerikë, dhe dhije të thonë atë në Amerikanë e. Ja, vetën kash do të mendojnë poplë shqiptarë, po jam të kuel me këtë kërësitetat, si të mafia, është bashku një popullit tonë atë, dhe ju bajë thirje, o dilni në protest ju Tiranë, që të masë jeni bashkunë edhe përne i mlerë me këtë atë ajken e Shqipërisë, ose protest atyre do bajë kuna Tiranë, të vetë në Tiranë, që mos me lonë kanë në përshpia të në. Qartë. Të gradonin Shekho Ozërpu Shqipërinë, një mafje e Shqiptore Amerikane, Shqiptore italiane, romune, e poshe, në geta, e tarbo. Po, po në kom. Po, ju Tirantit. Delni në qësë e dëni me qenë shqiptar dhe me e gjithë dhe Shqipërin. Tirantit, ose për tesa tjetë do pare, të Shqipërin ja kuna Tirantit. Po, ftesat një minut. Ftesat qartë, ftesa juaj, por ftesat nuk bëhen me kërcënime, apo jo? Vazhdojmë të shfrytëzojmë në këto minuta të tjera që kemi në dispozicion në ditën e sotme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, bashkim. Urdhroni. A, mos i ndigjoni, një për të gjonë markajoni të bashkime, për në calit, e pas kupi, dhe mos afer me liks, mos i ndigjoni këta, e kanë zemen, qirëbër, ka zonë qirë zemen të tjere, i bajtire shqiptarë për nuk,
Amara, ai maskara. Jo, jo, lejni epitetet. Lejni epitetet dhe mos e shpërteni luftën shumë me epitetet. Ai vetë për çelësinë e qartë, qartë, qartë edhe mendimi juaj, replika juaj që vini këtu për të, po sidoqoftë duhet një fjalor tjetër për të mirë kuptuar njëri tjetrin. Secili ka të drejtë të mendojë si të doj dhe ne duhet ta dëgjojmë të paktën. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Halo. Urdhroni, ju lutem. Mirëmëngjes, zoti bashkë. Urdhroni, ju lutem, flisni. Janë gjithë këto debate që diskutohen për pushtetarët, to janë kriminalet hajdutët më të mëdhenj që ekzistojnë. Këto duhet të ngrehen gjithë mitingë. Mitingun se në lonë një kurë, duhet ngrehet për drejtët e tyre. Pa ma, për pronarët, qëfar për bonë sa liberisha, si grabiti pronarët, si në kohën e komunizmi, si i mori komunizmi, gjithë pronat pronarëve, dhe ta shti me demokraci, prap javët, mori pronarëve pronat, dhe nuk për jetë gjohë, vetë të mund pasurun për vete. Pa pronarët, ne pronarët nuk më mbarëm asë gjohë, asë brezi jonë babalarët tonë, asë ne që jemi, njëtë të tëne. Pronarët janë ftuar, pronarët... Me nëzome i guzin, dhe ato pasurohen miliona, miliona, ne vaterohen një koma dhe përmarin do të pronat tona. Atyre pronarve që nuk përmarin pronat, i shbërtiri që të marin pjesë sot në protest. Po, pra, protest, po, Sali Berisha, po, një ligjin 7501. Qartë. Nuk menoj për neve, menoj vetësën për vetën e vetë dhe për pushtetarë, duke grabit pronat tona, që po në japin me të fështi me të metri katrojë, zoti bashkim, me së Tiranës. Qartë. Êshtë krim. Unë ju falenderoj. I ka qujt me 7501. Po, unë ju falenderoj që sinit e ju në nënvizimin tuaja, vazhdojmë të shfryzëmë dhe të pak minutat të tjera që kemi në dispozicion për sot për zërin e qytetarve. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Salon. Mirë mëngjes. Mëngjes. Urdhroni. Vërej, gjithmonë një person që delë aty i bashkime e bën thirje për luft. Jo thirje për luft, thirje për protest. Ndryshe dhe protestojmë dhe jush që nuk ngrini zërin, tha. Pa, bra, nuk e di, doli pak më pare. Aji është një ushtari Saliut që e në gjithë ditë për ditë në televizorat, ta, duke bërë thirrje që të frasin njerëzit edhe të dalin me zorat një protest. Edhe për këtë duhet dalin për një kriminal që bënë Saliut. Po ky personi, ky del ditë për ditë aty tek ju, prandaj mos e lejoni të dalë ditë për ditë aty. Ka ditë pa dalë. Ai u bie rast të gjithë televizionëve, ai nuk le televizion pa dalë. Ka ditë pa dalë këtu te televizionet. Kush ai? Jo, paske ma edhe dje doli dhe partije doli. Ja, ja, a ndryshon zërin, a ndryshon zërin dhe ju nuk arrini ta kuptoni. Nëse, unë ju falenderoj që si në njëmin tuaj si që keni, vazhdojmë me të shfryzëm dhe këto 2 minutat e fundit për ditën e sotme. Urdhroni. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Përshëndetje, zoti bashkim. Përshëndetje. Po ju dëgjoj si çdo mëngjes dhe dëgjoj një urrëtje të madhe kundër protestës. Ua nuk më intereson fare personat që marrin apo qytetarë shqiptarë çfarë partije janë, apo çfarë përgatitje ideologjike kanë. Gjë që më bën më shumë përshtypje është që telefonatat thonë ne nuk dalim të protestojmë për Saliun, që të lirojmë Saliun. Desha të sqaroj dhe të thënë që asnjë protest nuk e liron Saliun, edhe pse fajn, bazim dhe vitesh në opozit, prap me ndohet që e ka Saliu. Po këtja ima është. A duhet të protestojnë për vrasjet e onkologjiku? A duhet të protestojnë për parate vjedhura të shqiptarve? A duhet të protestojnë për gjendjen ekonomike? A duhet të protestojnë për pensionet, për pagat e ulta? A duhet të protestojnë për fëmijët e çdo familje shqiptare që nuk gjejnë mundësinë këtu, po ikin nga shteti? Unë nuk e kuptoj se si Shqipëria në 33 vjetë që pretendohë që është në demokraci, akoma gjenë një mi arsye për të mos protestuar dhe askush nuk qohet për drejtat e veta. Po normal që partit politike do të përdorin elektoratin, do t'i përdorin mediat, kur vetë populli shqiptar nuk di të qohet. Në asnjë vend të Europës nuk janë partit që organizojnë proteste.
janë vetë qytetarët. Tu s'ka ndodhur kur. Unë nuk e kuptoj pse njerëzit telefonojnë të mlefoshur ka shumë dhe tonë. Nuk dalë protestoj për këtë, nuk dalë protestoj për atë. Tim dhe protestoj për atë që atë ti me ndonë se të ka ndodhur në 33 vite, jo në 12 vjetë. Zdo qytetare ka detyrim të protestoj. Unë nuk mendoj që ka shqiptarë sot, që nuk ka të pak të një arsye, për të protestuar. Po. Unë ju falenderoj që sini dhe ju mendimin tuaj, ishte dhe telefonata e fundit për ditën e sotme, tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejt me titujt e tyre kryesor. Gazeta Panorama, ndër të tjera sjell titujt Mandati Gjaxhkës, Kushtetuesia, Kritika, Kuvendit, Çështjen e shqyrton gjykata, Përplasja. Kryeministri Rama në krah të presidentit Joe Biden dhe Jens Stoltenberg, fotoja familjare e Këshillit Atlantikut të Veriut. Dy dekada në shërbim të së vërtetës, ndron jetë kryeredaktori i gazetës i Panorama, Aristir Lumezi, sot Lamtumira. Arestohet Xhelal Raja, si e planifikoi vrasjen e Arben Dokës. Ndërtimet e legalizuara, pronarët që kompensohen. Një opinion nga Josep Borrell mban titullin Kujtojmë Srebrenicën, përballja me historinë për të ndërtuar paqen. Nga Behar Gjoka, rakullima, dramatika hermetike e mbi tekstit. Akademiku që lidhi jetën me historinë e Shqipërisë, e hoqën nga lista për të ndërtuar muzeun historik, si e shpëtoi nga burgosja Alex Buda, arkeologun Hasan Seka. Dom Dosnika ju haruan 132 vite, risillet i botuar Marcia, romani parë shqiptar, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, Shqipëria, i vetmi shtet në Mesdhe dhe Adriatik, pa porte mallrash, pasagjerësh dhe turistësh. Është një analizë nga inxhinier Gjevair Gjeqari. Tuneli Llogaras nuk është vepër historike dhe turistike. Me 3 km tunel në Orikum, kalohet Llogaraja. Spanjë-Angli, një finale për të parë spektaklin. Analizë, Euro 2024 në Gjermani mbylli dje dhe ndeshjen e 50 dhe është në 90 minutat e tij të fundit për të thënë sos edicionit të 17. Një opinion nga Artan Duka, titullohet Litari në Himar, nga Qemal Lame, francezët si pro-evropian. 75 vjetori krimit të NATO-s, Rama dhe Osmani takohen në Washington, përpjekje të përbashkëta për antarësimin e Kosovës në NATO. Flet doktor Enrico Ceco, politikanët po e lënë Shqipërinë peng të standardeve të bukës masive dhe me një ekonomi me tipare parazite. Mandati Gjaxhkës, kushtetuesia mbron mandatin e Gjaxhkës duke bërë sikur ankohet. Bardhi do bëj kallëzim për ata që penguan shkarkimin. Opozita sot në orën 20 protest kombëtare. Liderët opozitar thirrje për tubim studentëve, administratës, pensionistëve, mësuesve, shëndetësisë dhe biznesmenëve të dalin në shesh kundër mafisë shqiptare, kundër varfërisë, shpopullimit dhe kundër oligarkisë. Balluku, ankandet fotovoltaike sukses për energjetikën shqiptare. Raporti, popullsia bie, kurse 28 bashkitë rrisin numrin e punonjësve, edhe pse shërbimet janë online dhe digitalizuar. Janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, Himara, plazh dhe zgjedhje, tavo apo gjikuria? Mandati Gjaxhkës, ping-pong, kuvend kushtetuese. Editoriali shkruar nga Leonard Veizi titullohet Miq dhe armiq, ja përplasja historike mes Francës dhe Spanjës. Në Parlamentin Europian nisi iniciativa për t'i pezulluar Hungarisë të drejtën e votës. Pse Modi po e thith Putinin, është e thjeshtë dhe cinike, Kina dhe nafta. Europiani po ikën të mëdhat që u sollën si të vogla. Kupat e Europës, Partizani dhe Tirana do të luajnë në stadiumin Elbasan Arena, janë tituit në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, nga Bedri Islami, vjen analiza protesta. Tri rrymat që dojnë sot në protest dhe frika e Saliut që nuk është nga qeveria, e cila prej kohësh i ka futur veshët në lesh. Shifrat, pse rritja e gjatësis po i bën gropën në skemës së pensioneve. Mosha mesatare popullsisë shkon në 42.5 vite. Kjo shifër e dal nga censi i fundit është 7.2 vite më e lartë se në vitin 2011, pasojat që ajo po sjell. Akuzat publike dhe reagimi, thjeshtra ka përfituar. Vajza e Linda Ramës pa ditë Berishën dhe 6 deputet për shpifje. Turistët në Shqipëri kanë harruar të marrin portofolin. Nga doktor Dorian Koçi, po të shkrimi Ismail Kadare dhe angazhimi për Çamërinë. Arestohet vllai i ish deputetit të Partisë Socialiste.
më të pasurit pasurohen më shumë. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë për 2023-in janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, jap se Domania ka shumë të letës për thejt dosjen e 21 janarit që mban emrin e Berishës. Kreu i SPAK ka gati raportin që përgatiti në kohën kur ka qenë prokuror në apel. Pritet 10 dëshmi, prova të reja, asistencë nga ndërkombëtarët dhe dokumente që fundosin grupin e zjarrit. Kryet e Amerikës i futin të dridhurat të korruptuarve dhe paralajmërojnë fundin e pandëshkueshmërisë në Shqipëri. Prokuror dhe gjyqtar amerikan zbarkojnë në Tiranë dhe japin mbështetje SPAK-ut. Idejt Beqiri tregon 4 dosjet përvoluese që pritet të fundosin Sali Berishën nga SPAK dhe zbulon aferën korruptive të Jan Marbër Maltezit. Proteste e Partisë Demokratike, tym dhe flak në qendër të Tiranës. Aludime se Sali Berisha do thyej arrestin për të vënë në krye të revoltës, kërkon martirizimin për të rritur kredencialet para demokratëve. Gjykata kushtetuese reagon pas kërkesës së socialistëve, akuzon kuvendin se shkeli ligjin dhe kërkon të zbatohet vendimi i saj për mandatin e Olta Gjaçkës. Ja kush përfiton pension më të lartë me ndryshimet e reja që kanë hyrë me një kori. Eksperti Kujtim Hoxha jep informacionet e fundit dhe tregon se kur do të bëhet pagesa indeksimit nga qeveria për moshën e tretë. Një koment nga Ali Beqo mban titullin Lufta kundër korrupsionit në Shqipëri, nevoja për hapa të vendosur dhe angazhim të gjerë. Nga Gelsi Selim Përteasi, shpopullimi i Shqipërisë fenomen që duhet ndalur, janë tituj në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, prokurorët amerikan takim me Dumanin, krenarë që përkrahim SPAK-un. Ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, luftën ndaj krimit dhe korrupsionit e rëndësishme. E rëndësishme është të ndjekësh penalisht me integritet dhe profesionalizëm për të luftuar korrupsionin, krimin e organizuar dhe pandëshkueshmërinë. Rama në Washington, në krah të Joe Biden, presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, NATO sot më e fortë se kur. Samiti i krerëve të aleancës. Sot proteste opozitës te kryeministria, Berisha, qeveri teknike, zgjedhje të lira. Qytetarët mblidhen orën 20, Meta, e mbështesim. Një jetë kushtuar medias dhe të vërtetës, shuhet kryeredaktori Panorama Aristir Lumezi. Nga Enver Robelli, botohet opinioni ditës një vatër e agentëve rusë. Nga Lutfi Dervishi, në finale ka dalë Gjermania, jo Spanja. Dosje nga Fatos Veliu, Ali Kuqi, në prezencën e nazizëve, kryon komitetin e të burgosrëve, janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Spanja, Angli, finale mbretërore. Messi nderon Argentinën, dua dhe botrorin 2026, Tirana Vllaznia, dy transferta si provë force. Partizani, Shej, pre triumfi ndaj Maltesve, racizëm në Bosnje, Egnatia bie në fund, janë tituj në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin tonë për të takuar sërish nesër. Bashkë miru pafshim.